Një 28 vjeçar është arrestuar nga policia e Lezhës pasi dyshohet se tentoi të vriste nënën e bashkëjetueses së tij, duke e përplasur me automjet pas një konflikti për motive familjare. Sipas policisë, ngjarja ka ndodhur rreth orës 2:05 në lagjen Skënderbeg të Lezhës. Njeriu, i identifikuar me inicialet CB, banues në Tiranë, kishte shkuar për të marrë bashkëjetuesen e tij. Në atë moment kanë dalë familjarët e saj dhe pas një konflikti të lidhur me marrëdhënie familjare, ai dyshohet se ka përplasur me automjet nënën e saj, 43 vjeçe, duke i shkaktuar dëmtime trupore. Pas ngjarjes, 28 vjeçari u largua nga vendi, por u lokalizua dhe u vu në prangë në kuadër të operacionit policor të koduar reagimi. Ai akuzohet për veprën penale vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare mbetur në tentativë. E dëmtuara u transportua në spitalin e traumës në Tiranë, ku vijon të marrë trajtim mjekësor. Në cilësinë e provës materiale, policia ka sekuestruar automjetin e përdorur në ngjarje, ndërsa materialet procedurale janë referuar prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Lezhë për veprime të mëtejshme.